Për mu personalisht, ky personi këtu, Ludo Lee, e ka fitu Big Brotherin, dhe jo vetëm, e ka fitu edhe me vota, edhe me loj, pastaj nuk ja ka dhonë çmimin apo titullin, se ndoshta jo ndoshta, po pa dyshim për çmim s'lodhet shumë kjo. Nuk e ka fitu, nuk e di pse, por për mu e ka fitu. Eliona, një mbështetje të jashtëzakonshme nga moshat e reja, ndoshta kjo është arsyeja pse se ka fitu. Mbështetje të paarsyeshme patjetër, por mbështetje nga moshat e reja, nuk e ka fitu çmimin. Edhe e ka fitu Londrimi. Ka qenë i sinqert në pjesën më të madhe të kohës, një energji ndryshe prej tjerëve, ka pas edhe pe anës teme dyshime për orientimin e tij, po është e drejtë e tij edhe po ta kishte. Menoj që veç këta tre janë menu për fitues, nuk besoj që Klodi dhe Jugeta janë menu në here.